falenderoj për të Allahut në këtë hutbë të xumas. E falenderojmë Allahun xhelle xhelalu, mbretin e gjithësisë, Zotin e Arshit të Madh xhelle xhelalu, i cili na dha jetë e që ta plotësojmë muajin e bekuar të Ramazanit. Allah te bareke ve teala, i cili na dha jetë e që ne të arrim natën e Kadrit, të cilën Allahu xhelle xhelalu e nderoi nga të gjithë netët e tjera dhe tha: "Wa ma adraka ma lailatul qadr?" E ku e din njeriu se çka është nata e Kadrit? Lailatul qadri khairu min alf shahr. Nata e Kadrit është më me vlerë se 1000 muaj. E falenderojmë Allahun xhelle xhelalu. Në fillim e falenderojmë atë subhane ve teala në mbarim. Ai është pronari falënderimeve në qiellin e tokë. La ilaha illa Allah. O ju robër të Allahut, paqja dhe mëshira e Allahu xhelle xhelalu qofshin të gjitha për Muhamedin, të birin e Abdullahi salavatu robbi wa salamu alej, atë burë të madh. O ju robër të Allahut, i cili natën edhe ditën e thirrte popullin e tij në shahadetin la ilaha illallah, atë njeri. O ju robër të Allahut, i cili qoheshte natën edhe qante, edhe qoheshte Aisha radiallahu anha, nëna e besimtarëve, dhe i thonte: ja Rasulallah, pse je duke qajt? A i thonë të: oj Aisha, nëna e besimtarve, qaj për umetin tim. E lusë Allahun xhelle xhelalu që ta shpëton umetin tim. Qoni salavat edhe selam me për atë njëri të madh, i cili na i mësoj kush ishte Allahu, na i mësoj kush është rukuja dhe sejdeja. Paqja dhe mëshira Zoti xhelle xhelalu qofshin edhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e ringjalljes. Të nderuar vëllezër, pothuaj se dje ishte dita e parë muajit të Ramazanit. Dhe ja sonte ne do themi el wada, ja shahru Ramazan. Lam të mirë o mui Ramazanit, lam të mirë o i drita e taravis. Mirë po ju robër të Allahut, nëse do të përfundon Ramazani, nuk përfundon Allahu Zoti Ramazanit. A jemi për atyre që e adhuruam Allahun Azzogjel në Ramazan dhe do të harojmë rukun edhe sejdë në pas një mui të madhërishëm? O ju robër të Allahut, Allahu xhelle xhelalu është ai i cili na furnizon në këtë muaj. Ai subhanahu wa taala është edhe i cili na furnizon edhe në muajt e tjerë. Mos u bëni për atyre që e haruan Allahun, dhe Allahu xhelle xhelalu bëri që ata të harojnë vetët e tyre. O ju robër të Allahut, mos jemi pas përfundimit të këtij muaji për atyre për të cilët ka thënë Allahu: "Men a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka." Kush i largohet për kujtimin e Allahut, të tillëve Allahu do t'ju jep jetë të ngushtë në këtë dunja. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, dhe do ta ringjallim në ditën e gjykimit të verbër. Qala rabbi lima hashartani a'ma, o zotim pse më ringjallë sot në këtë ditë të madhe të verbër. Wa qad kuntu basira, e un isha që shihja në dunja. Allahu xhelle xhelalu do të thotë na të ditë të madhe: كذلك اتت كاياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Kështu ti të erdhën argumentet e Allahu dhe ti i harove ata, dhe kështu Allahu do të të haron në ditën e kiametit. O ju robër të Allahut, mos e harojmë Allahun Azza wa Jalla pas këtij muaji të madhërisëm. Allah, mos e haroni Zotin e juaj xhelle xhelalu. Andaj edhe për sot e kam zgjedhur në këtë hutbë të xumas që ta përkujtoj veten edhe ju me emanetet e Allahut Azza wa Jall, me të cilat na ka kujtu në librin e tij dhe në fjalët e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Emaneti më i madh, o ju robër të Allahut, të cilin e ka dhënë Allahu mbi supet tonë, është fjala la ilaha illa Allah. Nuhi alaihi salam, pejgamberi Allahut, i cili 950 vite e thiri popullin e tij në shahadetin la ilaha illa Allah, në momenti kur i erë vdekja, i ofroj bitë ti dhe ju tha: o bitë mi, po valane emanet fjallën la ilaha illallah. O bitë mi, po valane emanet fjallën la ilaha illallah. Nga se në qoftë se qije dhe banor të saj, edhe toka dhe qka kanë të, vendosën në një anë të peshojës, dhe fjallën la ilaha illallah në anën tjetër, do të randon fjallën la ilaha illallah. O ju robër të Allahut, kujtojeni Allahun Azza wa Jall me këtë fjalë sa më shpesh. Afdalu dhikri la ilaha illallah, për kujtimi më i mirë që i bëhet Allahut Azza wa Jall është shahadeti la ilaha illallah. Ai shahadet për të cilin ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: men kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala al-jannah.
Kush e ka fjalën e fundit në këtë jetë, shahadetin la ilaha illallah do të jetë në xhenet. Mirë po ju robërt Allahut, ai është fjalë shumë e lehtë. Mirë po nuk do t'i lehtësohet në momentet e fundit të jetës vetëm njeriu i cili jetoi me shahadetin la ilaha illallah. E Abu Dherri radhiyallahu anhu, njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, erdhi një ditë ke i dërguari Allahut dhe tha: ja Rasulallah, ausini, o i dërguari Allahut, me një vasije dhe një emanet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: o Abu Dherr, sa herë që ta bësh një mëkat dhe një gjuna, pasoje mëkatin tënd me vepra të mira, nga se të mira çdo herë ishin të këqija. Abu Dherri radhiyallahu anhu i tha: ja Rasulallah, qawlu la ilaha illallah min alhasanat, o i dërguari Allahut, fjala la ilaha illallah, a është prej veprave të mira? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: belhi afdalu alhasanat, por ajo është vepra më e mirë që robi mund të takon Allahun. O ju robërt të Allahut, ne i paltojmë fletët e veprave tona çdo ditë e çdo ditë. I lumi, i lumi, që ditë kur do të del para Allahut azza wa jall, e kur Allahu subhanahu wa taala ti do të iqra kitabek, kefa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, lexoje librin tënd, lexoje librin tënd, se sot mjafton ti të jesh llogaritar i vetes tënd. E i lumi ai cili e gjen në librin e vet fjalën la ilaha illallah. Emaneti ditë ju robërt të Allahut që e lanë në këtë hutbë të fundit të këtij muaji të Ramazanit është emaneti Resulullah sallallahu alaihi wasallam, që e lanë në fund të jetës së tij disa çaste dhe momente para se t'ia jep shpirtin Allahut azza wa jall. E ngriti gishtin e ti bujar dhe tha: as-sala, as-sala, wa ma meleket e imanukum. Namazi, namazi, në ju njërës, namazi, edhe atë që kini në pronën e juj. Namazi, o ju robër të Allahut, është lidhja yte me Zotin Gjelle Gjelalu. Sejdeja është vendi më i afër ku ti je me Allahun subhanahu wa ta'ala. O ju robër të Allahut, a nuk na merë mali për Allahun Gjelle Gjelalu? A nuk të shërëm që të bim në ruku dhe themi subhane, Rabbi el Adhim, i lartësuar që ofë Zotu in i madh, i madh në pushtetin e ti, i madh në qenjin e ti, i lartë bi arshin e ti Gjelle Gjelalu. A nuk në mërmalli që të bim në sejgjde dhe themi subhane, Rabbi el A'la, i lartësuar që ofë Zotu in i lartë Gjelle Gjelalu. Pasaj të lutemi me lutje tona për të mirat e dunjas dhe të akiretit. O ju robër të Allahut, a nuk na merr malli për xhamiat e Allahut azza wa jall, aty ku është drita me të cilën ne e ndriçojmë jetën tonë. As-sala, as-sala, namazi, namazi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe atë ditë, o ju robër të Allahut, ditën e hanë para se të jep emanetin Allahut azza wa jall, u mundu disa herë që të del në namazin e sabahut të falet me muslimanët, mirë po nuk kishte mundësi alaihi salatu wasallam se e kishte lodhë sëmundja. Pastaj u tha sahabëve radhiyallahu anhu: muru Ebu Bekr yusalli bin nas, urdhërojeni Ebu Bekrin që të va falë namazin e sabahut. Dhe vetëm se e hapi perden alaihi salatu wassalam dhe i pa muslimanët të rreshtuar në safë dhe filloi të buzqeshën, thot Enesi radhiyallahu anhu: u sprovua me buzqeshjen e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Po vallahi buzqeshi se u gëzoi Resulullah alaihi salatu wassalam, se përderisa ky umet e ruan këtë emanet të Allahut azza wa jall, vallahi do të jemi në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala. Emaneti tretë ju robër të Allahut, të cilin ai ka lënë Allahu xhelle xhelalu në gjuhën e Ibrahimit dhe Ismailit alaihi salatu wassalam, është ruajtja e dinit e fes Allahut azza wa jall. Dhe Allahu subhanahu wa taala ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. برقيتو أوتي درقوار كور إبراهيمي إذ يعقوب عليه السلام يلان أمانات فميبة تطير دوك يثن يا بني أو بيتمي الله وقالن أمانات إسلامي روني كالدين تا الله عز وجل dhe mos vdisni vetëm se duke qenë musliman. Wallahi, thumme wallahi, nuk në bën dobi të ka Allahu Gjelle Gjelalu ditë kur do dalin para ati as mali as pasuria, vetëm aj që takon Allahu në zogjel me iman edhe me islam. Për këtë arsye dhe të parë tonë këshin pastan, ilumja ilumi cili shkon tokës me iman, ilumja ilumi cili shkon tokës me islam. O ju robër të Allahu, do të kthehet një ditë pasuria, do të kthehet një ditë fëmija, do të mbetesh i vetmuar në varin tëndë. Wallahi nuk të bën dobi vetëm ai islam dhe ai iman që e ke pas në faqen e tokës. Emaneti i katërt që ne ka lënë Allahu xhallahu ala
është emaneti Zoti Subhanahu wa Taala në respektin ton ndaj prindërve. Thot Allahu Azza wa Jalla: "Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana." Dhe ne ja kemi lënë në emanet njeriu respektin e dy prindërve. Po ju robër të Allahut, të dy prindër që Allahu Xhellahu wa Taala na i ka dhënë, jeni emaneti Allahut Azza wa Jalla. Emanet për të cilin do të pyetemi para Ati Subhanahu wa Taala. Thot Allahu Xhellahu wa Taala në Kur'an: "O bilwalidayni ihsana, silluni me prindërit e juaj mirë, imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff." Në qoftë se njëri prej tyre apo të di ata e arrin moshën e pleqërisë, mos ju thoni atyre as uff. "Wala tanharhuma," dhe as mos i përbuzni ata. "O kullahuma qawlan karima," dhe thoni atyre fjalë të buta dhe të urta. "Wakhfidh lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma," dhe poruli duart e tua para atyre, edhe thuj "Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira," o Zoti mëshiroj ata në pleqëri siç më edukua në fëmijëri. Ja Allah, në cilin libër pos librit të Allahut Azh-Zhel i gjej këto fjalë? O ti djalosh, në cilin libër pos librit të Allahut Subhanahu wa Taala të kujtohet për respektin e prindërve dhe ato ditë dhe ato momente që ka jek nëna tënde pos në librin e Allahut Azh-Zhel? O Allah, mëshiroj ata në pleqëri siç u kujdesen ata për ne kur ishin fëmijë, mos e haro. E emanetin e fundit o ju robër të Allahut që e la për vete dhe për ju në këtë hutbë të xhumas, është emaneti Allahut Azza wa Jall për të parë dhe të fundin nga këta nga njerëzimi, ajo është devotshmëria dhe takvalloku. Thot Allah: "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha." Me të vërtet Allahu Jalla Jalalu va ka lënë emanet ju edhe atyre që ishin para ju shpejtarëve të librit, keni frikë Allahut. Kini frikë Allahun, se vëllaj, këthimi një dit do tjetë e ka i, këthim në një dit në të cilën nuk ka dyshim, do të dali para Zoti Gjelle Gjelalë, nuk do të ketë midis nesh dhe Allahut për këthyjes. Allahu Subhane wa Teala do të namerë në përgjësi për shdo fjarë dhe shdo vepër që e kemi vepru. O ju robër të Allahut, ajo e cila kërkohet për këti mujtë të Ramazanisht është takvallogu dhe devoshmëria dhe friga për Zoti Subhane. Andaj Allahu Xhellahu Ala kur e përmendi urdhërin për agjërim tha në fundin e saj: "La'allakum tattaqun", kështu që ju të bëheni më të devotshëm, kështu që ju ta keni frikë takimin me Allahun Azza wa Jall. "Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yazi walidun 'an waladi." O ju njerëz, keni frikë Zotin e juaj dhe keni frikë atë ditë kur do të dini para Allahut Azza wa Jall, ditë kur nuk bën dobi prindi për fëmin e ti, e asë foshnje cila sa po kalin për babën e vetë. "Wala të gurren në kumul hajatu dunja," dhe mos ju mashtron jetë akse dunjaje. "Wala je gurren në kum billahi lgarur," dhe tu mos ju mashtron karshia Allah mu të azogjen mashtru si iblisi. Të ndërua vëzër, Allahu Gjellewala në i bëri obligim këti badit madhështori cili ishte agjerimi. Për Allahu Subhane Utala pe ursisë së ti e ka obligosh zënjërin për neshë me një ibadet madhështor, i cili në realitet në shikimin e çdo njeri prej nesh është shumë e vogël, ajo është sadakatul fitri. O ju robër të Allahut, sadakatul fitri është ibadet në përmjet të së cilit çdo njeri prej nesh afrohet tek Allahu Azza wa Jall. E dita sadakatul fitri është një ibadet në përmjet të së cilit Allahu na i falë mëkatet dhe lëshimet të cilat ne i kemi bërë gjatë këtij muaji. Andaj si e tillë, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai i cili na ka definuar sadakatul fitrin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai i cili na ka treguar se kujt duhet t'ia dedikojmë sadakatul fitrin. Na ka treguar i dërguari Allahu alaihi salatu wasallam se sadakatul fitri është obligim për çdo burr edhe për çdo grua, për çdo fëmijë dhe për çdo plak. Për qoftë edhe fëminë e posalindur, edhe për atë është obligim. Mirë, për parashtrohet pyetja ju robër të Allahut, se kujt i dedikohet sadakatul fitri? A është një ibadet madhështor me të cilën na ka obligu Allahu Subhanehu ve Teala që çdo njeri prej nesh të nxjerrë këtë ibadet dhe t'ia jep njerëzve të varfër me qëllim që edhe ata të solidarizohen në ditën e bajramit? O ju robër të Allahu, dita e bajramit është dita e madhe e gëzimit me të cilin na ka gëzu Allahu Xhelle Xhelalu pas plotësimit të një ibadeti madhështori cilë është Ramazani.
pse të mos gëzohen edhe ata të cilët të varfër. Andaj Allahu xhallahu ala na obligoi të gjithë ne që të nxjerrim këtë lloj pasurie dhe këtë lloj sadakaje për të vënë atyre njerëzve që edhe ata të gëzohen siç gëzohen të gjithë besimtarët. Elus Allahu xhallahu ala që dita e bajramit të ditë gëzimi, hareje dhe lumturimi për të gjithë ne. Elus Allahu subhanahu wa taala në këtë hutbë të xumas që Allahu të pranon agjerimin. O Allah, pranova këtire njërzve agjerimin, ja Rabbel Alemin. O Allah, të kabbel minna, o Zot, pranova prej nesh. O Allah, pranova prej nesh. Ja Rabbi, kjo ishte agjerimi ynë, kjo ishte namazi ynë. Ja Rabbi, ne jemi të mangët në vepra karshiteje. Elus Allahu Gjelle Gjelalu, që ki mui Ramazanit, ki miki Allahu Subhane, nuk të del prej nesh, vetëm se të shkoni gëzuar të ka Allahu Gjelle Gjelalu. Elus Allahu Subhanehu Teala që të ne pranon namazin e teravis. Elus Allahu që të ne pranon këtë namaz të gjumas. Elus Allahu që t'i falë dhe t'i mëshiron për indër i tan. Elus Allahu Subhanehu Teala që t'i mëshiron të vdekur i tan. Duke thënë ja Rabbi lishon bivaret e tyre drit. Bërja të vare kopshteve, kopshteve të gjenetit. E asë si groba për gropave të gjehnimit, ja Rabbel Alemin. Elus Allahu të bën kenari islami dhe muslimanët, e të mposhtë në kufin edhe shirkun. O ju robër të Allahut, e thash atë që dëgjuat, kërkuj fali Allahu për mu dhe për ju, me të vërtet Allahu është falës.